Edi Rama me hongër mut atje, me nërë me thonë, aja, aja, aja me fol kuna shqiptarëve të Kosovës, jo, s'dua bashkim me Kosovë, jo. Mos me pas inatin njoni tjetrit, e jo me u shy për meza me vra. Kjo tokë është e Zotit, s'a jona. Sot jemi, nesër s'jemi. Me bo gjuhën e përbashkët, edhe me u drejtu në rrugë Zotit qysh duhet, edhe bashkim kombëtar. Tu plak, ti po, po plakësh, e çfarë ka ndru tash sistemi jonë, u bo Kosova shtet, u bo... Sistemi jonë, Kurqysh një herë po një herë. Pse? Pse? Po të kallzoj, si evladit tem, se jo si gazetar. Po të kallzoj, na duhet me pas men shumë. Edhe me konë të lidhun nërmjet veti gjitha trojet shqiptare. Mu bashkue. Jo Edi Rama me hongër mut atje, me nërë me thonë, aja, aja, aja me fol kuna shqiptarëve të Kosovës, jo s'dua bashkim me Kosovë, jo. Pa u bashkue trojet shqiptare, na kurrkush s'jemi. Kur të bashkohemi gjitha trojet shqiptare, edhe jesin veç 2-3 parti, e bojnë gjuhën e përbashkët. Na kem me konë t'parët në botë që të bashkohemi. Edhe kem me qenë real edhe mirë. A ka mirë ajo? E mirë e ki. E, duhet më sa ma para, me dhonë zor këtë situatë, mu bashkue gjithë komi shqiptar kudo që jemi. Jo me thonë ajo katolik, u jo muslimon, jo ai kështu, jo ai kështu. Na njo jemi, një kom shqiptar, na krejt jemi konë katolik, po kohën e murkut, turkut, a qysh po i thojnë, jemi bo do musliman, do e ke majtë atë drejtimin tonë, E këtu në Kosovë ma shumë të janë bo musliman, apo dhe se... E çfarë mendimi ki për ata që pe lanë fenë? A? Çfarë mendimi ki për ata që pe braktisin fenë? Qysh? Që pe lajnë muslimanizmin, po thojnë s'jena ma musliman, po kthehen apet në katolikizëm. Po, unë për vete jam drejtim bashkimit kombëtar, mos me këqyrë a musliman, a katolik. Njo jemi na, një kom. S'muna me konë tjetër. E, edhe duhet me sa ma para mu bashkue gjitha trojet shqiptare kudo që gjindet një shpi shqiptare. Me thonë, o vllavi jam poja të u, ti poja të u, mu bashkue, me bo gjuhën e vërtet, fjalët e vërteta, mos me pas inatin njoni tjetrit, e jo me u shy për meza me vra, kjo tokë është e Zotit, s'a jona. Sot jemi, nesër s'jemi, me bo gjuhën e përbashkët, edhe me u drejtu në rrugë Zotit qysh duhet, edhe bashkim kombëtar. Faleminderit që ishe pjesë e jona, t'rujt Zoti e ishalla edhe unë e tham, ishalla edhe unë e tham e sa më shpejt bashkim po. Me konë me ardhë, ju te unë, banesime, e me pa çka kam unë në dokument, a ka kush në botë. Ok, na kena me ardhë, kismet Zotit kena me ardhë. E ju të dashur, po, faleminderit shumë. E ju të dashur miq rrini me neve sepse gjanat e mira i sjellim veç na Kosova Info ju informon për çdo gjë.